96% e pensioneve në qarkun e Korçës janë caktuar në më pak se 25 ditë, çka është cilësuar si një rezultat pozitiv në analizën vjetore të punës së drejtorisë rajonale të sigurimeve shoqërore të kësaj zone. Drejtori i përgjithshëm i ISSH-s, Astrid Hado, ka theksuar se me gjithë këto rezultate të arritura, duhet të vazhdoj puna me ritme akoma më të larta, drejt informatizimit të plot të sistemit, në mënyrë që skema e sigurimeve shoqërore të vazhdojë në rrugën e duhur në shërbim të qytetarëve. Ka arritur që të Korça të ketë rezultate të mira dhe atë performancë që do të desha unë që ta bëja të shtrihet edhe në rajonet e tjera. Në fokusin e atyre objektiveve që unë kam për komplet sistemi e sigurimeve shoqërore, Korçën e kam duhet që ta kem lokomotiv, që do të thotë të ndjekin filozofin që unë kam për sigurimin shoqërore, dhe njëkohësisht ta kem Korçën, si më thënë, atë shembullin që dua ta çoj tek të gjithë drejtorët rajonale të tjera. Gjatë analizës vjetore të punës është bërë edhe emërimi i drejtorit të ri të sigurimeve shoqërore të qarkut të Korçës, Ilir Bajlozi, që e pason Ana Verushin, e cila është vendosur në krye të Këshillit të qarkut të Korçës.